i akuzuar nga SPAK për korrupsion. Edin Prifti tregon arritjen e madhe në SBA. Mjeku Edin Prifti ka reaguar përmes një statusi në Facebook, pasi më herët SPAK ngriti akuza në drejtim të tij për korrupsion. Prifti ka treguar arritjet e tij në fushën e mjekësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke u shprehur se janë satisfaksion ndaj tij dhe Shqipërisë. Postimi i plot. Përgjigje. Satisfaksion amerikan ndaj meje dhe vendit tim. Çmimi më i madh botror i kirurgjisë kardiotorakale, ku nga gjithë Europa Lindore dhe Azia e Afërt, si gadishulli arabik pas Hungarisë dhe Izraelit, renditet Shqipëria. Çmim që në 70 vjet i jepet një herë në vit, dhe Amerika e ka fituar vetëm 2 herë. Në vendin tim s'ma uroi askushi, përkundrazi.